Dalin përgjimet e reja nga gazeta gjermane. Aleati i Bashës bën paralajmërimin e fortë. Ja çfarë pritet të ndodhë. Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu ka reaguar pas publikimit të përgjimeve nga media më e madhe në Gjermani, Bild. Përmes një statusi në Facebook, Mediu thotë: "Nëse shqiptarët ulin kokën sot dhe nuk qëndrojnë për të mbrojtur pluralizmin, të drejtën e tyre të votës, do të jenë të humbur dhe të dhunuar nga një diktaturë re e krimit dhe korrupsionit." Mëtej, Mediu shton se komunizmi do të zvendësohet me rilindjen e vrasjes së sotme dhe të të ardhmes. Ja statusi plot. Ky pushtet nuk njeh kufi as në inkriminimin, as në korrupsionin dhe as në shkatrimin e interesave kombëtare. Blerje, vjedhje votash, kërcënim, jo nga bandat, por nga drejtuesit e Partisë Socialiste nën komandën e Ramës. Rama thotë do të bëjë zgjedhje prapë me kriminal dhe bandit. Blerje, vjedhje e kërcënime. Gjithë pushteti sovjetëve, krimit dhe korrupsionit. Nëse shqiptarët ulin kokën sot dhe nuk qëndrojnë për të mbrojtur pluralizmin, të drejtën e tyre të votës, do të jenë të humbur e të dhunuar nga një diktaturë re e krimit dhe korrupsionit. Komunizmi do të zvendësohet me rilindjen e vrasjes, të së sotmes dhe të ardhmes.